ka një bilanc të nëndeshëm të errët, të themi këtyre zgjedhjeve. Janë partitë politike, sidomos ato që nuk dolën me rezultatet që kishin pritshmëri për dalë, të cilat kanë folur për shitblerje votës, për qarkullim parash, intimidim të votuesve. A keni ju denoncime raste konkrete, pasi prokuroria ka vetëm rreth 20 raste, por që nuk kemi shumë informacion që po ndodh me ta. Shikoj këto. Ju si koalicion bashkues i vendos. Këto lloj shqetësimesh që realisht janë shqetësime reale për një proces zgjedhor, siç është shitblerja e votës. Apo edhe elemente të tjerë të korrupsionit zgjedhor, kanë qenë gjithmonë diskutime, sidomos kur mbaron procesi, fillon shpallja rezultatit, edhe kalkulimet paraprake të partive fillojnë dhe bëjnë ato bilancet e tyre. Ne kemi parë që këtë radh, institucionet shtetërore, në ndryshim nga proceset e tjera zgjedhore, me ngritjen e task forces, ku ne i kemi ndjekur nga afër edhe mbledhjet e këti grupi për të parë që realisht se çfarë do të ndodhi me këtë lloj problematikash dhe me këtë lloj abuzimi dhe intimidimi të votuesve që do të kemi raste konkrete të shitblerjes dhe format, kush do të jenë format që do të qarkullonin për të realizuar këtë lloj shitblerje dhe qasja tjetër ishte që sa administrata publike do të ndihmonte në këtë lloj procesi duke përdorur asetet, duke përdorur vetë elementët dhe punonjësit e administratës publike. Dhe kemi vënë re që për herë të parë këtu ka pasur një një funksion real ose një ndarje të shqetësimeve të institucioneve. Dikush më shumë, dikush më pak, kjo është një çështje për të diskutuar. Por ndodh në këtë lloj procesi të 25 qershorit që institucionet shtetërore e kishin këtë lloj shqetësimi. Ne kemi parë që dhe prokurori ka dalë vetë dhe ka thënë që ka ftuar qytetarët që çdo lloj rasti të denoncoj edhe mos ken asnjë lloj hezitimi dhe frike. Dhe ndërkohë qytetarët kanë qenë pak konfuz në këtë pjesë, sepse kishim edhe një kod procedurës penale që ishte i ri, ishte një ofertë e re, që dhe ne si koalicion e kemi cekur, e kemi prekur dhe kemi thënë që duhet ishte punuar më shumë për të informuar këtë lloj qasje që kishte marrëdhënia e qytetarit apo e votuesit më konkretisht në lidhje me blerjen apo shitjen e votës apo forma të ndryshme, siç ne pam gjatë ditës votimit që për ta provuar këtë gjë ishte fotografimi i votës. Nuk ishte masive, ishte në disa vënde, fenomeni ekziston dhe është i rëndë, do më thënë është një gjë që cënon standartin e procesit zgjedhor në Shqipëri. Ne si vëzhgues, absolutisht që ne jemi në atë fazën që po qarkullojmë çdo lloj elementi për ta sjellë në vëmendje që ka pasur raste konkrete dhe i kemi ftuar qytetarët, i kemi ftuar votuesit, që realisht të komunikojnë qoftë me ne si aktor shoqërisë civile, qoftë me institucionet përkatëse. Ajo që është shumë e vështirë, se ne jemi vetëm vëzhgues, dhe ki parasysh që në terenin e vëzhgimit të zgjedhjeve nuk jemi vetëm ne si aktor shoqërisë civile, por janë edhe vëzhguesit e partive, janë gjithë armata e strukturave dhe subjekteve zgjedhore të cilat janë prezent dhe e kanë aksesin për ta parë nga afër dhe për ta provuar, por bara e provës është një nga elementët më të vështirë, jo vetëm për ne si vëzhgues, që ju e kuptoni që njerëzit duhet jenë me një besueshmëri dhe duhet kenë një lloj sigurie të papar nga institucionet shtetërore që garantojnë pjesën e aktivizimit të tyre për të denancuar këtë lloj procesi, dhe kemi parë që njerëzit janë në vështirësi. Njerëzit nuk janë aq serbes për ta thënë realisht se çfarë ndodh. Në barcaleta, në jargone situash qytetare midis njëri tjetrit, ne kemi parë që kodi procedurës penale e dënonte edhe këtë. Do të thonë nëse qytetari do merret dhe thoshte ore ti sa e kam unë gjobën këtë radh ose sa më jep ti mua që unë votoj për ty, që në këtë moment ti bëheshe subjekt si themi i hetimit për institucionin që të shpëtoje nga kjo lloj situate. Kështu që unë mendoj ky nuk ka akoma një lloj instrumenti apo një lloj mekanizmi që institucionet shtetërore të ndihmojnë njëri tjetrin apo të merren realisht me atë që ofron blerjen e votës apo me atë që e shet votën. Kështu që kam përshtypjen që mbetemi akoma në këtë pjesën që më tepër është një lloj perceptimi, por që nuk mund themi dot që nuk ndodha, sepse ne kemi dëgjuar shifra edhe të çmimit të votës. Sa, kemi parë sa ka qenë vota këtë vit? Po le të themi që ka pasur raste që ka shkuar edhe 5000 lekë të reja në Tiranë. Lirë.
Këto kanë qenë ofertat e para, por nuk mund të themi se sa ka vajtur deri në fund. Dhe nuk ka qenë vetëm në fund, nuk ka qenë vetëm pjesa e çmimit të votës realisht në teren, por ka pasur indicie që njerëzit do punsohen. Dhe ky ka qenë, domethënë, si thua, presioni më i madh që është bërë votuesve. Dhe subjektet e kanë përdorur këtë që votoni për ne se ne ju garantojmë punë. Kemi parë që me të rinj të shpërdorur që këtu ka dhe një problem. Edhe në shkolla politike ofrojnë dhe vende pune në premtimet e tyre. Po patjetër ne kemi parë si, që një nga kufiri ligjor që ndan të premtimet. Formulat që realisht që një nga formulat që partitë politike lozin dhe në platformat e tyre elektorale në vetëm këtë kemi të gjuar që kaq vende pune do hapi njëri dhe kaq vende pune do hapi tjetri. Por realisht qytetarët e dinë që sa realisht premtime të mbajtura janë këto dhe kanë parë qasjen e tyre që sa veta nga familjet e tyre janë punë në vazhdim. Por nuk është çështja këtu, çështja është që format se si vin, kemi parë që për shembull nxënës që kanë shkuar në shkollat e mesme dhe është lobuar që ata të marrin provime, është lobuar që t'ju hiqen mungesat nga mësimi, është lobuar që të nxiten me bursa, me inkurajime të tilla që të marrin universitete. Keni raste konkrete për këtë lobimin e notave të për shembull, se është edhe banal si... Jam shumë dhe akord që është banale, për sa kohë që nuk ekziston bara e provës, por ne të themi që njerëzit i kanë sjellë këto shqetësime. Por sa të sigurta janë dhe sa ata motivohen për ta thënë aty ku duhet, qoftë në institucionin apo të bëjnë kallëzimin penal në institucionin e prokurorisë, kjo është një çështje që duhet ndarë.